Përshëndetje nxënës të dashur, sot së bashku në lëndën e gjeografisë do të zhvillojmë temën Afrika nën-sahariane, popullsia dhe ekonomia e saj. Po përpara se ne të shtjellojmë temën, profesori do e nisë me një pyetje. Në cilat gara janë më të suksesshëm atletët afrikan në olimpiadat botërore? Vazhdojmë me temën Afrika nën-sahariane, popullsia dhe ekonomia. Ne do të flasim në fillim në çështjen e parë për popullsinë, në çështjen e dytë qendrat e banuara për të vazhduar me ekonominë. Popullsia. Numri i përgjithshëm i popullsisë së Afrikës nën-sahariane është rreth 1 miliard. Kjo është një dhënë e viteve 2016. Në këtë rajon popullsia vendase përbëhet nga mijëra grupe të ndryshëm etnike që flasin gjuhë të veçanta. Kështu, për shembull, në veri jetojnë, në pjesën veriore, jetojnë arabo-berberët. Në qendër, grupi etnik më i madh në numër është ai i Bantu, që jetojnë kryesisht në savanë. Në pyjet jetojnë në grupet vogla pingmenet, që dallohen nga trupi i tyre i vogël rreth 1.5 metra. Në jug, në pjesën jugore, popullsia përbëhet në përgjithësi nga fisat vendase, nga të cilët më kryesorët janë Hotentotët dhe Bushmenët. Popullsia me origjinë nga Europa është më e përhapur në Republikën Jugafrikane, në Zimbabwe dhe në Namibi. Në rajon ka edhe shumë emigrant aziatik. Besimet fetare mbizotrojnë janë ato të krishtera, muslimane dhe animiste.